si dhe të partnerëve të tij misionit diplomatik amerikan, Akademisë Botërore të Paqes të Kombeve Bashkuara, Universitetit të Kombeve Bashkuara për Paqen Botërore, si dhe të trupës diplomatike botërore. I besimeve, më saktë i besimit musliman, lider i jo vetëm për Maqedoninë, por mund të thuash është një lider që i kalon për masat e rëmonit shqiptar, një lider balkanik e më gjerë me ato vlera që ka. Është Hafiz Sulejman Recepi, shkëpjesia ti, një personalitet që ka mbi 35 vjetë që drejton komunitetin musliman të Maqedonisë. Pra do të thotë që ka shumë vlera sa që nuk i logariten. Mirë se ardhe i nderuar, atëheret, si që shikoni, është vërtet një personalitet që gëzon respektin e gjithë strukturave shtetërore, politike, diplomatike të Ballkanit e më gjerë, jo vetëm të Maqedonisë Veriut, ku është kryetar i Bashkësisë Fetare Islamike. Për vite shtëra. Sot ne i bëjmë një nderim të veçantë me titullin Misionar Paqe, Luftëtar Paqe, si dhe ambasador nderi i misionit ton dhe i misioneve tona analoge të cilat unë i përmenda më sipër. Ka një karrierë të gjatë, brillante, jo vetëm në drejtimin e Bashkësisë Islame, por edhe një lider i shoqërisë civile, një lider kulturor, dhe është njëkohësisht edhe një lider paqe, sepse përveç punës që bën në komunitetet e tij, është, si thua, një urë miqësie, urë lidhje midis shumë komuniteteve etnike, ndër etnike, racore, ndër racore e të tjera. Pra, është një model i misionarit paqes, njeriu që ka sakrifikuar dhe vazhdon të sakrifikojë në komunitetin e vet dhe në komunitete të tjera për punën në dobi të paqes sociale globale. Është një personalitet vërtet i rrallë, vërtet i respektuar që sot i bën nder misionit tonë. Misioni im ka të paktën rreth 13 kryepeshkop që vijnë nga bota katolike, por ka edhe disa lider fetar të botës muslimane, të ortodoksisë e tjerë e tjerë. Mi dystyre mund të përmendim edhe liderin botëror të bektashizmit, Baba Mondin, ose doktor Edmond Brahimaj, personalitet të cilin ne e kemi nderuar, jo vetëm ne si mision, por edhe partnerët tanë. Në këto përmasa dhe më shumë është edhe miku im sot që nderohet me këta tituj. E veçanta e tij është se para një viti është nderuar edhe nga presidenti Donald Trump një njohje për arritjet në jetë, një njohje të cilin e kanë edhe disa personalitete tjera të misionit tonë. Midis tyre edhe unë. Jo për modesti, asë për budje, po që... Po shikosh, si zotëria, edhe unë e kemi shqiponjën e artë amerikane. Do të thotë që jemi me zemër, jemi shqiptarë, po me zemër ne kemi aty, ke Amerika e Madhe. Ajo që ka vitet të tëra, mbi 100 vjetë, më shumë se një shepu, që e ka mbajtur gjallë emrin e shqiptarisë, komit shqiptar, shtetin shqiptar e tjera tjera. Se po të ishte për ne, do e këshim shqitur me kohë. Ta shiru, ne emi me ata të paqës, se ne i themi të vërtet atë shusë që janë. Shqy që të roja e Amerika e Madhe, që në mbanë bashkuar, që në mbanë faktor në Balkan, sepse paqën ne kemi vërtet të shpirt, jemi shumë dashës, por problemin e kemi me vetën tonë më shumë se sa ndonjëherë me të tjerët. Prandaj, kjo është ajo që na rrudh ndonjëherë. Me gjithë atë, për të folur më shumë për mikun tonë, ftoj doktor Arjan Hamitin, i cili edhe ka propozuar pra misionit tonë, një nga misionarët tanë, profesor Ndjeri i Universitetit Kombeve Bashkuara. Faleminderit. Edhe këshilltari, kryetari të bashkisë. Faleminderit gjithë tu. Me thëmë të drejtën, jam tepër i emocionuar sot, sepse ndaj me ju një emocion, kajtë bukur emocion, të cilat e përcet pa dyshim. Misioni juaj, i ndëruar dhe Ysa, misioni diplomatik për paqe dhe zhvillim, tashmë e akredituar nga një pjesë shumë e rëndësishme e institucionit ndërkombëtar dhe rrat pranë nga organizatat tonë bashkuara, por risi e këtij eventi sotëm që do të fakti, sepse ju lauroni sot një personalitet
të shquar të kombi shqiptar, një figurë tepër komplekse, shumë dimensionale, i përmasëve kombëtare, ndërkombëtare, për arsye sepse jërësia ti, shkëgjësia ti, zoti Recepi, nuk është thjesht e vetëm një nivel përfaqësimi për bashkinë fetare islame të Maqedonisë, nuk është thjesht vetëm një nivel përfaqësimi për shqiptarët e Maqedonisë, por është një nivel përfaqësimi mirëfillt i të gjithë trojeve shqiptare. Dhe unë gjej rastin, i nderuar shkëlqësi, të përcjell nga Amerika urimet më të përzemërta të mikut tonë përbashkët, një personalitet tjetër i shquar i kombit shqiptar. E kam fjalën për profesor doktor Skënder Kodrën, kryetarin e Akademisë Shkencave Shqiptare Amerikane me sëlim New York, i cili tashmë njihet nga tërë bota shqiptare për tërë kontributin e tij të shquar jo thjesht akademik, por rreth parë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Dhe jo vetëm kaq, po në emër shqiptarëve të çamrisë, unë gjej rastin ta falenderoj dhe zotin Kodra, padyshim me suportin e mbështetjen e faktorit ndërkombëtar rreth parë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pse jo të fitojmë këtë çamri, sepse pa Kosovë dhe pa çamri nuk ka Shqipëri. Të mision të madh që në standard në emrusin e ti përbashkët ka paqen dhe prosperitetin global. Njëkohësisht i them ta mbash me shëndet rreth parë, i cili shëndeti sigurisht do të kontribuojë në mbarvajtjen e atij komuniteti. Dhe ju jeni person publik i atij komuniteti, kështu që edhe misioni për paqe për shpërtet ju vlerësoni me vlerësimin ashtu si kundër tha dhe guvernatori zoti Shefkin. Në më ngellit e tjetër, vese të rojshën dhe të mbarësit. Shefkin Mysa, që përfaqësoni këtë organizim shumë human, shumë njerëzor, i nderuari Sulejman Recepi, kryetari i Partisë Islame në Maqedoninë e Veriut. Unë dhe sot erdha të marr pjesë, sipas shumë pjesë marrës këtu. Më mësoj fakti që keni bën një përzgjedhje shumë me vend, shumë duhur, të një njeriu që të rjetër ka kontribuar për paç, për ofri. Mirë po, si misionar që jeni dhe kjo organizatë diplomatike për paqen. Paq dhe prosperitet, kur zjedh njerëz të tillë, natyrisht që rrit vlerën edhe më shumë, dhe zjedh njerëz që i kanë dhënë, i japin dhe do të japin paqes, sepse vetë urni i Zotit është që të thrasim në paq, në qetësi, në mirësi, dhe kom pas fatin të njohë edhe para se më ardhë këtu, dhe di shumë gjona që me vlerë për hoxhën e ndërum, për udhëhecin e Bashkisë Islame, vetë qëndrimi i tij në këtë post që so vite tregon vlerën e tij, që kanë vlerësu komuniteti, kanë vlerësu njerëz që e njohin dhe kanë bashkëpunuar me te. Edhe jeri ju falenderoj shumë për zgjedhjen e tij dhe uroj që të zgjidhni njerëz të tillë dhe natyrisht që i japin këtij popull dhe i japin këtij misioni, ju prifte mora, Zoti ju nderoj që më keni njoftuar. Jam këtu para tyne njerëzve të mirë dhe natyrisht t'i uroj shëndet dhe gjithë të mirë atë ndërru. Faleminderit. Zotë ja dhoshtë marën. Faleminderit. Misioni im ka ndëruar personalitete në gjithë botën. Duke filluar personalitete dhe si presidenti Barack Obama, Hillary Clinton, Richard Holbrooke, etj. Një pjesë të cilëve ne u kemi vendosur edhe bustet e tyre në Ballkan, në shenjë mirënjohje për kontributet që kanë dhënë për Shqipërinë, për paqen në Ballkan etj. Së fundmi kemi nderuar edhe personalitete të tillë si kardinali Ernest Simoni Troshani, një nga personalitetet që është sot i vetmi kardinal shqiptar, një personalitet që vërtet është nder, jo vetëm për Shqipërinë, për Ballkanin, më gjerë Europën, por është një nga kardinalet më të dëruar se vjen nga një periudhë persekutimi prej për shumë se 30 vjetësh. Dhe është vërtet një personalitet i rrallë, shembulli i frymëzimit i njeriu që di se ç'është mbijetesa për paqe.
ne kemi nderuar dhe plot personalitet të tjerë. Me dystyre janë sot edhe këtu, si konsulli i Bosnjë-Hercegovinës, miku im doktor Fiqiri Klari, ambasador i Lerit. Dje ishim në një ceremoni shumë të bukur, të veçantë, me një personalitet që vjen nga veteranët, Komiteti i Veteranëve të Luftës të Kosovës, Alush Shala, i cili dje ka merituar titullin Generali i Paqes Eisenhower, i vlerësuar nga gjitha strukturat tona, një personalitet vërtet i rrallë. Por kemi edhe një personalitet që vjen nga fusha e politikës, nga fusha e ekonomisë dhe fusha e militare, do thosha, doktor Leonard Beqiri, të cili ne kemi ambasador në Delhi dhe komisioner të lartë për paqen botërore. Doktor, mund të vish të thuash dy fjalë për mikun tonë. Si që unë i rinë gjithë kohën, po plako i fjellë. Dhe parë është ideja për mua që ne kemi personalitete të ti nivelli, personalitete që në kanë marrë gjithmonë të bashkuar, që në kanë shërbyrë gjithmonë, shërbëtor të shqiptarisë dhe të paqes. Unë jam shumë krenarë sot, që jam prezent në këtë ceremoni. Ky është një vlerësim, po mendoj që vlerësimet ma ju e meni dita ditë nga gjithë shqiptarë, kudo që janë nga kombi, është një nderë, për them dhe njerë, dhe ju falenderoj shumë edhe guvernatorit që janë këtu, urime, falenderoj. Një personalitet i veçantë që vjen nga fusha e politikës, por edhe edukimit, doktor Makbule Çeço. Zëvëndës kryetarë për shumë vite, zëvëndës kryetarë e parlamentit për shumë vite, sot pedagoge, deputete, erda, prefekte e plot e plot. Erda pa mëftuar. Në moftë me zjasë. Është modeli i misionarit paqës i vjen nga fusha e politikës, njeri u mëj pa korruptushëm. Vite të tëra kam qenë qëlltari saj në parlament, ishte modeli i politikanit. Ndëruar. Është vërtet privilegjë për mua, privilegjë për gjithë ne, që sot nderojmë me titullin ambasadori paqes një personalitet të fushës së fesë dhe që për mua materializon vlerën më të madhe të kombit shqiptar. Bashkëtesën së bashkëtesë që i ka dhënë mundësi të mbijetoj popullit shqiptar në gjithë fortunën historike që ka kaluar, që kur ka zënë fill ekzistenca e shqiptarit dhe deri në ditët e sotme. Pra, një personalitet i tillë që materializon pikërisht këtë vlerë të madhe të popullit shqiptar që rrallë popuj e kanë, të bashkëtesës fetare dhe të kontributit të madh për çështjen kombëtare që jetë komuniteti fetar islamik në Maqedoninë e Veriut, por edhe shumë më gjë në gjithë rajonin e Ballkanit, unë do thoja që është nga zgjedhjet më të zgjuara të misionit diplomatik të paqes që i kanë në korelacion vlerat, vlerat individuale dhe vlerat që fiton dhe misioni ynë diplomatik i paqes. Nuk dua të zgjatem më shumë, që të mos bëhemi të bezdisur, unë i kam fjalët e shkurtra. Si ju ishte që jam, që që vërtet është privilegj për gjithë ne, që e kemi midis nesh, të nderuarin, Sulejman Recep. Dhe të vazhdojni të punoni Zoti shëndet forcë me këto forcë të brëndshme dhe me këto vlera të popullit. Për fjalët edhe për shtetit Bosnjë, i uroj Zotit Recepi gjithë të mirë në radhë pa shëndetje dhe punë tjetë. Të dekoraci për me sot ka vlera e kësaj dhe është i ri doktori dhe ka mundësit të përparoj sa më. Për vetën e ti, për familjën e ti dhe për
shtetin, urime edhe dukin. Pas gjithë këtyre fjallëve të mire, të bukre dhe shumë të sakta, vërtet, mu dhe thuja se më kam me të zonë, të thëmë ma shumë, pos një përshëndetje për gjithë ju të pranishmit, dhe guvernator natyrisht përshëndetje veçantë, vjen për ju dhe pjestarët e ju që keni bë këtë përgjede që e dekorojmë një burë, një hoqë, një krye imam, jo vetëm i fesë islame, po është edhe një humanist që në Maqedoninë e Veriut nivet nga të gjitha skajet, nga të gjithë pa dalime. Unë vetëm të përgëzoj, të uroj, shëndet, gëzime dhe paqë, Faleminderit General Paqës. Kalojmë në ceremoni. Ti jesh me një personalitet të tillë. Di të them që udhëheqësi shpirtëror të shqiptarëve, sipas besimeve, janë një pasuri e madhe kombëtare. Dhe kjo i obligon ata, i detyron që të kenë angazhime të jashtëzakonshme për të shërbyer paqen të gjithë shqiptare. Sot zyre misionin diplomatik plotësoj një pjesë të hapsirës, duke nderuar me një titull të lartë ndërkombëtar të irësinë e tij Zoti Recepit, për të përfshirë edhe këtë personalitet të madh nga pjesa e shqiptarëve të Maqedonisë. Pra, bën një plotësim të gjithë figurës së plotë të liderëve shpirtëror të shqiptarëve në të gjitha hapësirat shqiptare. Unë nuk do të zgjatem se ju thamë fjalë shumë të mira, po di të them që këtu sot jepet një mesazh i madh për paqen, në mënyrë që ne shqiptarët përkundër separatizmit të fitojmë paqen që kemi humbur midis nesh për gati një shekull dhe që na ka sjellë në situata kaq të vështira prej të cilës ne luftojmë çdo ditë që të dalim dhe të marrim identitetin tonë, të marrim bashkimin tonë, të marrim unitetin tonë. Urime i Rusi, një falë më lartë, dhe të guvernator dhe ambasatori misionit diplomatik për paqen për qytet, sot ishe Fkëgjysa, i nderuar udhëheqës i fes islame të Maqedonisë së Veriut, është një kënaqësi dhe privilegj i veçantë sot për mua që juve nderoheni me këtë çmim të lartë të ambasadorit të paqes, përzemërsisht të uroj suksese në punën tuaj të vazhdueshme, edhe kjo dekoratë e lartë që ju sot merrni, jam i bindur dhe i ndërgjeshëm që do të shërbejë edhe tek ti për të punuar akoma më tej deri në realizimin e aspiratës të bashkimit të orkëntar. Atëhere, kam tagrin që në emër të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim, të misionit diplomatik amerikan, të trupës diplomatike botërore, të akademisë botërore të paqes dhe Universitetit Kombeve të Bashkuara, sot të nderojmë këtë personalitet të rrallë, siç thash, me titullin misionar paqe, luftëtar paqe dhe ambasador nderi i strukturave tona botërore, pra misionar i paqes globale. Një personalitet që tashmë i lindë drejta, tulet me cilindo personalitet, qoftë fjala vjen që vjen nga kryqi kuq ndërkombëtar, qoftë nga Kaskat Blu të Kombeve të Bashkuara, qoftë nga Mjetët pa Kufi dhe gjitha strukturat që me rrezikojnë jetën e tyre për ditë, aty ku ka emergjenca civile, ku ka kriza politike, ku ka emergjenca me sëmundje të ndryshme etj. Pra, është një personalitet që ka dhënë prova në komitetin e vet që mundet të ketë fuqinë tua kthej krahun në tavolinë këtyre personaliteteve për paqe. Mund ta thotë më bukur fjalën e paqes, sepse është edhe më këmbë si Zotit në tokë. Është udhëheqës shpirtëror i masave, i njerëzve. Atëherë, toftoj doktor Makbule Çeçën për t'i dorëzuar formatin zyrtar të titullit luftëtar paqe, misionar paqe dhe ambasador nderi, emiratuar në 77 shtete të ndryshme nga gjitha strukturat tona botërore. Nderuar, nderuar.
Jam vërtet e nderuar ta them kështu, jam e nderuar që më seleksionoj nga gjithë ky auditor kaq i vlerësuar dhe kaq me vlerë, më identifikoj mua për ta dorëzuar këtë. Shumë faleminderit. Zoti ju uroj. Uroj vazhdimsi në këtë rrugë. Ju faleminderit. Zoti ju uroj. Zonë në aspektin e gjithë strukturave tona botërore, por jeni një herë kombëtare shqiptare, urime. Faleminderit. Një foto, po. Bashkë, bashkë. Atëre, ftoj doktor Koçi Tahirin për dorëzuar një letër të gjitha institucioneve së bashku ku përmbledhen të gjitha vlerat e zotëris tashmë misionar paqi, luftar paqi, ambasador nderi i strukturave tona, si filantrop, si humanist, si lider i shoqërisë civile, i shoqërive kulturore ballkanike e më gjerë, por edhe si kryetari Komitetit Musliman të Maqedonisë së Veriut. Urime dhe suksese. Ju falenderoj. Edhe pleqëri të mbarë. Zoti ju falë. Ne e pranojmë fjalën pleqëri. Po po. Se kemi mbi super apo. Po ne jemi dim. Ta marrë vështë të ta. Bravo! Të lumë, deputet. I ndëruar. Allahu shëndet. I ndëruar, deputet. Rofsh. E mbaro mision. Mbaro mision. Do të rrishme, rrishme, hapme, vrija të kujen. Atëre kemi edhe formatin protokollar të titujve tanë, dhe kam dëshirë këtë të dorëzoj një personalitet që unë e kam shumë për zemër, po edhe mi të emi të misionit e kam shumë për zemër, doktor Fiqëri Klari. Në qofë se ndejohet, pa tjetër, pa tjetër. Këtë e dy fjallë në gjuhën boshnjake, pa tjetër. Ovo e vel ka qas za mene i za moje boshnjaci, koji živu u Albaniju, da dam, imam privilegiju velku da dam ovo za gospodina Ređepi i ovo sa ovim nekima uspjeha u cijelom njegovom životu. Veli Šipta še ne. Kjo është dëgjosia është. Ja, po se pranë të shpërndarë, po ne kemi të bashkuara në drejtën e paqes. Me Shqip. Çfarë dhe? Mund ta përkthejnë edhe zotëria edhe unë mund ta përkthej. Fjalën duat nga ty, nuk do të. Atëherë ne do të bëj edhe përkthysin. Kjo është një i diçka shumë e veçantë për mua dhe për komunitetin boshnjak që jeton në Shqipëri, të kem nderin më të madh që t'ia dërzoj këtë dekorat Zotit Ređepi. I nderuar. Ço shkon? Atëre. Ço shkon? Tashmë ambasadori i nderit institucioneve tona ka të drejtën morale të na thotë dy fjalë. Hafiz. Po. I nderuar Suleman Ređepi, kuptohet. Hafiz i nderuar tani. Ju falënderit. I nderuari. Guvernator. Në të vërtet, në këtë mision, njeri u kyqë dhe me peshë, që kene dhe autorizimet për këto punë, sepse gjithë sen që është me autorizim, ajo logaritet që është i legale legitimë. Dhe kjo një knesi e veçantë, që unë sotë, jam këto me ju, në mesin tu edhe së bashku me ju. Me lejoni që të gjithë juve, pa përjeshtim, që ju falenderoj për prezencën tuj dhe këtë gëzim tonin të përbashkët, a që vëllat me rastin edhe kurimit tim në titullin ashtu si ju prezentu nga guvernatori dhe të gjithë të tjerë. Kam përnësi të veçantë, dhe ma mërmenja, se nëse këm pas aktivitete
akum pas me siguri aktivitetet të duhet të dush të këti drejtimi, për cilin edhe guvernatori e ka patë nevojshme dhe ka vepru një kohë mjaftë të nevojshme që sot të jemi këtu së bashku dhe të më dërzohet kjo dekoratë. Do t'jem edhe ma aktiv, do t'jem edhe ma i fuqishëm për misionin e paqes në botë, misionin e humanizmit, misionin e bashkëtesës, dhe do të bëjmë përpjekje maksimalisht forcën tonë intelektuale, shpirtërore, fetare, komtare, si shqiptare dhe si musliman, që me të vërtet të kultivojmë me gjithë fuqin dhe kapacitetin që ne e posedojmë. Knasia ime është e veçantë dhe shfrizën nga rasti këtu para jush, të them, se para disa viteve kam qenë me një delegacion nga Republika e Maqedonisë së Veriut, ku gjithashtu ishte së bashku me ne dhe institutin shqiptar i trashëgimis shpirtërore, kulturore në Shkup, dhe kemi qenë musafir të Kongresit Amerikan, dhe ndër të tjera më dhanë deri, më dhanë rasti dhe më respektuan të gjithë ato që ishin së bashku me mua, që në praninë e kryetarit Kongresit Amerikan, unë ta përfaqësoj delegacionin dhe t'i treguaj se kush jemi dhe shka jemi. Dhe më kujtohet si sot, me gjithë se nuk e kom shkrujt, as nuk e kom shkrujt, as nuk e kom shkenu as kun, po i kom thonë i nderuari kryetar Kongresit Amerikan, me lejoni që u prezentoj delegacionin dhe vetë vetën tim. Kush jemi? Unë jam Filan Fisteki, jam një shqiptar, jam një musliman, jam një udhëheqës edhe shpirtëror, po një herit një aktivist i dendur, fushën e paqes, tolerancës, mirëkuptimit, po lejon të prezentoj vetë vetën time. Unë jam Sulejman Recepi, me fe jam musliman, me komb jam shqiptar. Dhe më lejo, i nderuar i kryetar, të tregoj se feja ime është feja e paqes. Feja që unë jam në te dhe luftoj për te, predikon paqë, predikon tolerancë, predikon bashkëtesë, predikon dhe kërkon që tolerohen të gjitha vlerat civilizuese njerëzore, a marë parasysh përkatësinë etnike, përkatësinë fetare, dhe përkatësitë ndryshme në jetën e përditshme njeriu që mund t'i kesh. Dhe nëse doni ta dini se kush është dhe shka jam unë, dhe kush është feja ime, më ke e para vetit, unë jam ki, dhe lirisht mund më parashtroni edhe pyetje, dhe nëse ka nevojë diku të sqarohem se shka duhet të them, jam i gatshëm që atë ta bëj këtu në këtë prani. Dhe më vjen mirë ta them edhe para jush se kom një knasi të veçantë, kure kom prezentu çështën, kombin tim dhe fen tim. Po, kom bo përpjekje, ta prezentu të fundur, dhe met me përshtipi e zakonisht pozitive, kretari i Kongresit Amerikan më përshafoj për atë gjithë. Dhe duat të them, një edita ati i thash, sepse ne vizitum shumë sende atje, ishte mënirë të organizum aje, ndër të tjerat, vizituam edhe muzeumin e Holokaustit në Washington, ku kënaqësinë më të madhe e kam përjetuar. Shumë herë kam thënë dhe do ta përsëris gjithmonë. Që më ka kriju kënaqësi të veçantë, ka qenë ajo. Që për gjithë botës, e vetmja ishte shteti jonë, Shqipëria, që nuk gjendet, nuk është e regjistrume në kuadrë të vendeve të cilat kanë marë pjesë aktive në persekutimet e popullit që fut në atë kohë. Në të të kjo ka qenë një kënaqësi shumë e madhe e imja e veçantë, dhe unë
edhe atje më krenon dhe këtu krenon dhe kudo që gjinën dhe të krenon. Sepse gjitha shtetet tjera jeshin të kapura, pa ka shumë, në të të kam marrë pjesë marje, kam pasë pjesë marje. Sa do e pak të ka qenë diku, po kam marrë pjesë marje në të krim, të them, bota që i ka përjetu, sidomos bota që i futje hebraik. Prandaj, këte inderuari guvernator, ju me punën tuj, me ekipin tuj, me aktivistët tuj, që e keni planifiku, që sot mund të ndekoronim këtë dekorat, të jeni të sigurt se gjithmonë dhe t'ju përfaqësoj faqen barë. Asë njëherë, dhe në tëtë, nuk do t'a keqë përdori, po për kundra zi, do t'a dritë përdori këtë punë, që të prezentoj kombin tim, qeshtjen tim e kombëtare, popullin tim, por njëherit edhe fejn tim. Unë, kontributet që i gëmëdhën në Balkan janë të ndurë të dushme, një ndërë ato ka qenë edhe vlavë jonë nga Bosna Hercegovina, unë e këmë përjetu Golgotën e Bosnës Hercegovinës, dhe në bitë 800 vetë këmë shpëtu prej Golgotën. Një, e kita, e këmë përjetu Golgotën dhe koridorin 8 që e hapën për pastrimin etnik në Kosovë. Edhe atë koridor 800 e paralizu. Një ndër dhe të faktor të relevant që e ka pengujem unë, a i që e kumë pengu, dhe duhet të them se çdo kund që ka pas nevoj, të themi ajde në Kosovë pas ka qenë shqiptarë, po me bëshnjakët, ato nuk ishin shqiptarë, ishin njërës, ishin musliman, ishin pjestarë të festime shumica e tire që masakroheshin. Po, duhet të them se në fejnë islame, në islam, në fejnës une që i takoj, nuk ka dalime. Nuk bëhat dalim në pikpame njërzore, në bëhat dalim në pikpame civilizuse, nuk bëhat dalim kërën pyqe shpreje drejtësia, barabarsia dhe kultivimi të sëmires. Po? Dhe për atë, unë krenohem që jam edhe shqiptar, për njëherit kërpukë krenohem që jam edhe musliman. Dhe, ma nërmenje se të gjitha të që janë shqiptarë, janë musliman, nuk duhet të tremben, nuk duhet të tërprohen, duhet me plot guzim të prezentojnë vetë vetën, sepse do tjetë krenari me përplot vlerë. Ju falenderit edhe nëherë gjithve, në që ljohë në tjegur, dhe në sotë i vetën për tjegur dhe për tjegur dhe për tjegur dhe për tjegur. Para se të mbarojmë, desha të bëja dhe një sqarim, një shtesë tjetër, për një personalitet të rrallë që ne na ka bërë të mundur ta kemi sot të misionin. Ish ambasadori amerikan Richard Holbrooke. Njeriu që ka performuar Ballkanin e sotëm, që ka shkëputur gjithë shtetet Ballkanike nga ish Jugosllavia, por që ishte ai që në terren e njofi si forcë progresiste ushtrim qëllimtare të Kosovës dhe dha okejn që të sulmonte NATO-ja makinën luftarake serbe, u shkëput Kosova, u pavarësua dhe sot ja ku jemi së bashku. Pra është edhe merite atij burrit madh që ne sot gëzojmë këtë mision kaq të madh të ish presidentit amerikan Eisenhower, generali i luftës dytë botërore që soli paqe në botë dhe u bë presidenti nga më të suksesshëm të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që ndihmoi jo vetëm Amerikën për ngritje, por edhe vendet në zhvillim. Ne jemi të vetmit në botë si mision që kemi ekskluziv dhënien e titullit misionar paqe, luftëtar paqe. Titull që sot e gëzon edhe Hafizi Suleiman Recepi. Pra, është një nga titujt më të respektuar në botë, janë njerëz hyjnor, njerëz të sakrificave, njerëz që ndajnë edhe kafshatën me çdo lloj komuniteti, me familjet e tyre, por edhe më gjerë, edhe me komunitetet tjera. Prandaj, një titull i tillë është vërtet titull hyjnor. Kur jepen titull i tillë, shenjtërohet edhe më shumë paqja. Sot kemi midis nesh një shenjë të paqes. Një shenjë të paqes. Dita, nëse më lejon, të ndëruar Hafiz,
Ne jemi shumë të bindur që kur të përzgjodhëm që ti do ta mbaje jo vetëm ender titullin, por ishim të bindur që kemi përzgjedhur një ushtar paqja. Dhe jemi shumë të sigurt për këtë. Ushtar po dhe general paqja. Do të japim vetëm gradin e parë sot. Megjithatë, unë marr shkas për të falendëruar gjithë bashkëpunëtorët e mi që herëherë edhe nuk i përmendim dot me emër sepse janë të gjithë atje, na përkrahin, janë gjithmonë me neve kudo që ne kemi aktivitete dhe iniciativa patjetër për të shërbyer paqes. Unë dua të më jepni kënaqësi me ta mbyllë takim me një fjalë të gjyshit tim. Dikur shkon tek hoxha dhe i thot, i dashur, thot, a mund të më shpjegosh kush është parajsa në tokë dhe kush është ferri? Dhe i thot, i nderuar mik, i thot, ne atje nuk kemi qenë dhe të kemi kthyer mbrapsht, por e dim që me një familje të shëndetshme, me një shoqëri të shëndetshme dhe me dashurin midis njëri tjetrit, paqja është në tokë. Pastaj, çfarë Zoti na ofron, qofshim pranë tij ashtu si kundër jemi me shpirt dhe me zemër. Urojmë që ta bëjmë një fjalë të kushtueshme.